Që e të bo mërë këtë? Qyre, qyre, qyre. Shko më kjo? Qyre, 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 qyre. Qyre shko. Gjysa rrypi, tash të kallzoj pse. Hajde, hajde të këtë tjetër. Qyre, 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 qyre. Se theshin jo, ka mundësi me mos me punu mina kështë. Aj me zinxhir u kry. Qyre tjetri, me gjys rrypi. Po pse se ka këput krejt, po ka këput gjysën, e ka hongër gjysën. Kjo edhe ka dhënë një zhurmë për pora, po edhe shoferi pak a kon i lodh, se bash qështu s'ka mujt. Rrypi nuk jep shumë zhurmë, po ka mujt me janë i veshi. Qyre, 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 qyre. O, mekanika, ku t'ju mungojnë shrofet, Lypni pak. Qysh e ka bo vendin? Që? Krëp. Vër, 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 desa ka hongër këtë rrypin edhe motor kaput. Po shumë zot, qysh një lidh kryt kësajna tani po më thojnë, jo sa kon fajtë mekaniki, po a kon fajtë aty, po aty. Që sena çka mi vonë që tashti. Qysh mi thanë klientit që Vëllai ta ka prish mekaniki, tani po shkojnë popular me mekanikin, duhet me rrejt, tha vëllai jo se. Rrypin para sove e kish ndrrum? 30.000 km. Duhet me thanë jo vëlla, rrypi sa kanë kualitet a diçka, s'di çka me thanë të lezem. Që është më? Inshallah ka këtu motori, por në këtë rast shanset janë 5% që ka kështu. Do të me pas shumë na thot ky njeri. Po.